Ministria e Transporteve Belinda Balluku ka inspektuar këtë të hënë terminalin e ri të portit të Vlorës, i cili është vënë në funksion me kapacitet të plot prej 2 javësh. Investimi në terminalin e ri të portit të Vlorës ka kushtuar 215 milion lek. Në fjalën e saj, Ministria Balluku e ka cilësuar këtë investim shumë të rëndësishëm, i cili sipas saj ka evituar problematikat dhe radhët e gjata me të cilët ndeshëshin pasagjerët gjatë mbërritjes apo largimit nga porti i Vlorës. Ky port ka arritur 2 fishin e kapaciteteve përpunuese. Sot ne mund të përpunojmë nga porti i Vlorës mbi 2500 pasagjerë në ditë. Ky ndryshim dhe ky investim vjen në kuadër të numrit të shtuar si të pasagjerëve, ashtu edhe të mjeteve lundruese që qyteti i Vlorës ka pasur nga viti 2017 deri më sot. Referuar interesimit për funksionimin e linjës Vlorë-Brindisi dhe Anas-Jeltas, Balluku shpreh se qytetarët janë ankuar për shërbimin në këtë linjë, problemi i cili sipas saj duhet të ndryshojë. Ajo ka ftuar kompanitë e lundrimit që të jenë pjesë aksesueshme e konkurrencës për këtë linjë. Ne duhet kërkojmë edhe kompani të tjera që ofrojnë shërbimin e lundrimit për pasagjerët, pasi mungesa e konkurrencës ka sjellë që shërbimi i tragetit i cili funksionon sot drejt barit dhe nga bari për në Vlorë, Brindisi patjetër, nuk është në cilësinë e duhur. Ne duhet krijojmë një konkurrencë të pastër, kompanitë të tjera duhet të aksesojnë qytetin e Vlorës dhe sigurisht të rrisin cilësinë që ofrojmë qytetarëve. Ndërsa në lidhje me bllokimin e punimeve për rehabilitimin e portit për shkak të problemeve financiare të kompanisë përgjegjëse, ministria u shpreh se ky problem do të gjejë zgjidhje shumë shpejt. Në portin e Vlorës, ky sezon turistik ka njohur rreth 20% më shumë pasagjerë referuar sezonit të kaluar.